السلام عليكم. الله نوکندران نوکندروشان زن دینی پاپولی بر دری ساتا اندروشان بد بید. نا انشاءالله یه میپریادیم نتی الله سونا تالا نکندروشون زن دین و من ندمیر انشاءالله. الله از نه هد کرتی سی لیپ اتینا بر دری سنا نیاز دیدنی اونی شو این کوی لیپیم دیشکا ای نه هد سات تی بیش که لیپ رفون. الله از نه هد مس می لیپ اتینا. دمهان دوت ممسو چکا می لیپ الله سونا تالا. مس بریتا. اده مس نو کشت ماره. سه من اون دیگر سی آش ماره. Ka bo gjunahet, ka gjunahet mëlloja, e tash është marrën me shku në gjami mu falë me tjerë, tash është marrën me fillu me inu Ramazanin, nuk është marrën, Allah i dashën, edhe motër i dashën. Letë folin kush s'ka dojnë, ty Allah s'pën e tala, t'ka zgjedhë dhe ty t'ka bo prej atyri që me t'uzu në rrugë të drejtë. Kështu që duhet mundësu, edhe s'duhet me t'artë marrën me lypë prej Allah s'pën e tala. Edhe me lypë teube, ta është shonca. Kitë mujnë e Rahmetit, se s'ka kalu halon, ta është ki shoncen me lypë pendim të Allahus më rëtana. Mi u këthyr rrugës Allahus më rëtana. Agjeruesi ka dy shkaqe me të cilat gëzohet. Gëzohet kur bën iftar, dhe gëzohet me agjerimin e ti, kur do të takoj krijuesin e ti. Lumet na kush po na vjen, dhe shumët mira po na bjen, kush imanin po na shton, Ramazan o fatio. Kush imanin po na shton, Ramazan o fatio. E mirë se erdhe e Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marë, në akşam me baj iftar. E mirë se erdhe e Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marë, o vla musliman, krijesin tani ke qitë bashkë këtë mujdi, me ta ke hongër ke pi, edhe dhe të vjen dita ju e të ti ku të të përcjel gjatë krijesin tani, dhe të vjen dita ju e të kur ti, dhe të jesh për Allahu së përëve të hala, atëherë Allahu asë vëgjatë dhe të thetë, o robim, o robim, o robim se, unë jam se t'i knaqër me ty se, në dy një se t'jem konë me ty se, 30 ditë se, në atë ditë se t'i ke bëj i batet, a për ti e se t'jem konë se, pra sa se t'jem u safiri im se, të robi im se. Luma i që ta din ti vlerën, për gjennet e ko që lderën, dhe prat mira kursat mun, shumë fish zotin a i pagun. Dhe prat mira kursat mun, shumë fish zotin a i pagun. Mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marë, në akşam me baj iftar. Mnogi od nas kažu, pokaja që se svome gospodaru, kada napunim 30, 40 ili 50. Dragi moji brate, šta ako ti sad melek smrti dođe? Šta bi rekao svome gospodaru? Nisam mogao da postim od posta. Nisam mogao da klanjam
od posta. A dragi moj brat, kaže se u jednoj predaji da kada rob stane pa donese prvi tekbir, uzvišeni subhanahu wa ta'ala kaže o meleci moji, kaže, podignite zastor između meni i moga roba. Podignite, kaže, zastor između mene i moga roba. Pa uzvišeni subhanahu wa ta'ala stane da gleda u tebe. Sve dok ti ne pomisliš na nešto drugo mimo namaza. A onda uzvišeni kaže o meleci moji, spustite zastor. Zar mu kaže, ja nisam bio dovoljno? Zar mu kaže, ja nisam bio dovoljno? Lama nisma ismi nabi, lazim nisalli alih. Allahumma salli alih. Lama tigi sirti nabi, nibdaha bisala alih. اللهم صل علي اسم النبي اللي دعا لينا وادعوا في الجنة يصلي بينا صلوا عليه الخير يجينا اللهم صل علي صلوا على اللي هيشفع فينا لما بنصلي على نبينا بيصلي بيها الله علينا اللهم صلي عليه. Također jedna od blagodati mjeseca Ramazana jeste da je u ovom mjesecu prisutna velika Allahova milost i da su vrata Allahove milosti i Allahovog oprosta otvorena svakome čovjeku, bez obzira ko on bio. Zato uzvišeni Allah poziva sve robove, ne poziva samo vjernike, već poziva sve ljude, sve svoje robove, bili oni vjernici ili nevjernici, poziva i قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا. Reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, لا تقنطوا من رحمة الله. Nemojte da gubite nadu u Allahovu milost. Inna Allahe yaghfiru dhunuba jami'a. Doista će uzvišeni Allah sve grijehe oprostiti. Innahu huval ghafuru rahim. Doista je uzvišeni Allah onaj koji prima pokajanja, koji prašta sve grijehe. Zato čovjek ne smije da gubi nadu u Allahovu milost. Samo nevjernici gube nadu u Allahovu milost. Nevjernici su oni koji su izgubili svaku nadu da će im se Allah smilovati. Nevjernici su oni koji će izgubiti svaku nadu da će im Allah oprostiti. Oni koji vjeruju iskreno, srčano vezani za Allaha, takvi la taqnatu min rahmatillah, takvi ne gube nadu u Allahovu milost.